Gjizeli dhe Kiara Tito janë një çift mjaft të përfudur në mediat roz. Çdo postim i tyre kthehet më njëherë në lajm. Së fundmi, siç e kanë treguar me postimet e tyre të shumta, Gjizeli me familjen e tij po i shijojnë pushimet në Turqi. Gjizeli ndau disa fotografi me nënën, bashkëshorten dhe vajzën e tij. Këngëtari për krah fotove shkroi: Pasuria ime, kujtojmë që Luizi është bërë një ndër artistët më të dashur aktualisht në vendin tonë, pas një periudhe, disa vjeçare, pauze. Nga ana tjetër, Kiara Tito ka postuar një foto në Instastory të vajzës dhe Luizit. Dikësit kanë bashkuar dy momente epike të babit dhe vajzës, ku shihet mimikët e njëjtë të ftyrës. Donë se është ende e vogël, duket se Luna po ngjason më shumë babi Luizit,